Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd. Kemë rritë tema 11, të cilën sjell autori Allahu rujt, e që është tema që flet se udhëzimi i zemrave është një dhuratë hyjnore. Dhe në këtë temë autori sjell hadithin që transmetohet te Imam Ahmedi dhe te autorët e suneneve prej Ibn Abbasit radiallahu anhuma, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur lutej thoshte, pra lutja është një lutje e gjatë. Inshallah do ta përkthej dhe do ta shpjegoj shkurtimisht para se me hyn temë. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë lutje thoshte, Rabbi a'inni wa la tu'in alayya. O Allah, më ndihmo mua dhe mos i ndihmo të tjerët kundër meje. Po kërkoj prej teje ndihmën, suksesin, inspirimin që me të adhuru ty, edhe me domon adhurimin që ta kushtoj ty me qenë në formën më të plotë, në mënyrën që ti i kënaqur me mua. Po ashtu më ndihmo mua domon në të gjitha çështjet e fesë dhe çështjet e dunjas dhe çështjet e ahiretit. Dhe mos i ndihmo të tjerët kundër meje, pra mos e bëj që ndihma jote, domthon ndaj tjerëve me qenë që më pengon mua ndaj adhurimit, ose më pengon mua prej adhurimit ndaj teje. Qof domthon ai që e pengon njeriu prej adhurimit ndaj Allahut me qenë nefsi i tij, i cili se që dim është i prirur për me vepru keq. Dhe gjithashtu mos i ndihmo të tjerë kundër meje, qof pe shejtanëve, njerëzve apo xhenëve. Wansurni wa la tunsur alayya, dhe më triumfo mua, pra më jep triumf dhe mos i bëj që tjerët të triumfojnë ndaj meje. Pra kjo është kërkesë që pejgamberi sa ka parashuar Allah që më i dhon me ngallëny, pra me triumfu në çdo gjendje. Dhe disa dietar ka thonë kuptimi është që më ndihmo mua, pra më jep triumf, ngallënim ndaj çështam nefsit, i cili urdhon për të keqen. Nga se armiku më i madh i njeriu pra është nefsi i tij, shpirti i tij. Siç ka thënë Allah, inna an-nafsa la'amaratun bisu. Illa ma rahim rabbi, vërtet nefsi është i prirur, pra e urdhon shumë njerëz me bot këqija. Përveç atij që ka mëshiruar Zoti im. Kuptohet pra hadithi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i përfshin gjitha këto kuptime që i tha më lart. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka veçuar në një lloj të caktuar. Edhe tha wala tansur alayya, dhe mos e lejo që ose mos i jap dikujt triumf me ngallëny ndaj meje. Po mos më bër mua që të jem i mposhtur, i humbur, që dikush prikesa apo më qenë mbi mua. Gjithashtu, që është më lart, po mos e lejo që edhe nefsi, i cili urdhon për të keqen me triumfu edhe me dominu mbi mua. Dhe pasaj pra të jem për atyre që i pasoj tekat apo i pasoj dëshirat e pasionet e ndaluara. Mkur li wala tamkur alayya, dhe thur kurthe për mua dhe jo kundër meje. Me kërën gjuhën arabe, kjo që përmenëm pra është kur Allahu subhanahu wa taala i godet armisht e tij me sprova po me dënim, për nga ata nuk e ndjejnë. Për shkak se ata janë mundu me bë kurtha kundër Allahut edhe fesë së tij. Dhe kjo është për cilësive që tregojnë për susuri për Allahun subhanahu wa taala. Po kuptimi këto është që bëja që kurthat e tua me i godit apo me zbrit të ata që dëshirojnë më bë keq mu, më bë sharr mu, më dëmtu. Dhe gjithashtu më furnizo mua me mundësi të pastra shëndosha që me triumfu pra, ose me ngallëny ndaj tyre. Aja pra atë metodën më të mirë se se unë mi largu kurthat armishve të mi, edhe të shpetoj prej sherrët e dëmet e tyre. Wala tamkur alayya, dhe mos i udhëzo pra, ose mos e bërë që armisht e mi të jenë të atill pra ta kenë atë mundësi që po përmes kurthave të tyre më dëmtu mua. Po ashtu një kuptim tjetër që kanë dietar kësaj është që mos tjetë pra raporti ndaj meje në të kundërtën e mendimit apo njetit keq që e ka mënë. Pra që Allah mos me dënu për njetën apo për qëllimet e këqija që i ki. Edhe kështu pra pasaj njeriu, Allah na ruajt me të i kalu kufit për nga
nuk e ndjen, pra Allahu me thurr kurthën ndaj tij për shkak qëllimeve të këqija që i ka në zemrën e tij, edhe mi kalu për kufit e Allahut prej ka nuk e ndjen edhe ashtu me shku pra në shkatërrim edhe me shku pa drejt dënimit. Pastaj thot wahdini wa yassir al-huda li, më udhëzo dhe lehtësoje udhëzimin për mua. Më udhëzo pra siç e dim është me të udhëzu, me të orientu drejt të vërtetës, pra që mos me deviju dhe mos më shmang për kësaj të vërtetës deri në ditën kur të takoj ty Allah. Po më jep më inspiro që gjithmonë me qeni udhëzuar. Edhe lehtësoje pra udhëzime për mua, lehtëso më mua pasimin e këtij udhëzimi, ndjekjen e rrugës së drejtë. Gjithashtu lehtësoja po bëri të lehta për mua shkaqet të udhëzimit. Në mënyrë që për mua pra pastaj mos më vinë rënd, mos më vijë rënd pra adhurimi, mos më vijë rënd pra ibadeti, gjithashtu mos të angazhohem preokupohem me gjëra tjera në dëm të ibadetit adhurimit ndaj teje. Pastaj thot mansurni ala men baghalej, edhe me ndihmo mua kundër atyre që me kanë armiqësuar. Pra kjo është dua më e veçantë se sa duaja e përgjithshme që u përmend më lart, po më ndihmo mua. Po këtu për jason po e veçon një lloj të ndihmës, e që është me ndihmu ty kundër atyre që të kanë bërë miqësi ose që të kanë bërë zullum, që të kanë bërë padrejtësi. Pastaj pejgamberi sa thotë Rabbi ij'alni laka shakkara. O Allah më bëj mua që të jem shumë falëndërues ndaj teje. Shakkara në gjuhën arabe po është për qëllim me qenë mirënjohës dhe falëndërues i madh ndaj Allahut subhanahu wa taala, qoftë kur je në mirëqenie apo kur të ka godin ndonjë fatkeqësi. Po me qenë falëndërues ndaj Allahut me fjalët e tua, me veprat e tua, kur je në fshehtas, pra je larg syve të njerëzve edhe në publik. Dhe këtu po thotë leke shekaro në gjuhën arabe tregon që me qenë falëndërues vetëm për ty. Po unë të veçoj ty Allah me falënderim edhe mirënjohje, nga se Allah është ai i cili siç e dimi krijon të mirat, nimetet edhe dhuntit, edhe është ai i vetmi i cili jep këto të mira ose këto begati njeriu. Prandaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këto po lut Allahun që më dhon sukses me qenë falëndërues. Nga se përmes falënderimit Allah subhanahu wa taala bën që me qenë të vazhdueshme nimetet edhe mirësitë e tij për njeriu. Pastaj thot leke edhe kara dhe më bën mua që të përmendoj ty shumë. Po me të përmend ty, me të bëj dhikr çdo kohë dhe në çdo gjendje. Edhe këto pra pejgamberi son po lut Allahun që me inspiru që me qenë pra për atyre që përmendën Allahun subhanahu wa taala shumë, për arsye se dhikri, përmendja Allahut është për veprave më të mira. Pastaj thot leke rahaban, edhe më bën mua që të kem shumë frikë ndaj teje. Po në çdo gjendje me pas frikë për ty ose ndaj teje. Leke mitwa'an, dhe më bëj mua ose që ka në transmetim tjetër mutian, më bëj mua që të jem pra të kem shumë adhurime. Pra mitwa'an gjuhën arabe është ai i cili i nështrohet, i bindet Allahu subhanahu wa taala edhe i zbaton urdhat e Allahu subhanahu wa taala. Po ashtu largohet edhe bindalesave të tij. Leke mukhbitan, edhe që t'jem për atyre që vazhdimisht pra kthehem ose të dënshtrohem ty, të për ulëm ty. Po në gjuhën arabe mukhbit është ai i cili pra zemra e tij është nështruar dhe për ulur ndaj Allahut subhanahu wa taala, si madhërim ndaj tij dhe respekt ndaj Allahut subhanahu wa taala. Po kuptimi i kësaj është që Allah më bëj mua që të jem vazhdimisht i për ulur, modest edhe i nështruar ndaj teje. I lejke awahem muniba, dhe më bëj mua që t'jem pra awah është ai i cili vazhdimisht e lut Allahun, vazhdimisht i përgjërohet Allahu subhanahu wa taala dhe çon gjatë lutjes edhe duave që ose kërkesa o lutjeve që ja drejton Allahu subhanahu wa taala. Kurse munib është ai i cili kthehet te Allahu subhanahu wa taala. Po më bëj mua që vazhdimisht kthehem te Allah me pendim pas mëkateve dhe pas gjunaheve. Pastaj thot Rabbi taqabbal tawbati, o Zot, ma prano pendimin tim. Po bëje që pendimi jem të jetë i saktë, të përmbush kushtet edhe rregullat e pendimit, edhe pastaj të pranosh atë prej meje. Waqsil hubati, dhe mi laj ose mi fshi gjunahet e mia, mëkatet e mia. Po këtu po përmendet larja mëkateve, që vjen në kuptimin që me t'i shly edhe me t'i largu të gjitha gjunahet. Wajib da'wati, dhe ma prano lutjen time ose lutjet e mia. Po gjitha lutjet e mia pranoj për mia. Wa thabbit hujjati, dhe forcoje argumentin tim.
Po qëllimi është këto që Allahu me forcu argumentet e tua, pra prova, dëshmitë që i sjell ti në këtë botë kundër armiqve të Allahut, pra qëllimi janë argumentet e dijes, diturisë, pra kur ti debaton me ta, pa me armiqtë e Allahut, armiqtë e fesë, kur ti polemizon me ta, i thirr ata, do thonë rrugën e Allahut, urdhon për të mirën, ndalon nga e keqja. Po që Allah subhanahu taala me dhon ty me të inspiruar që me pas, pra gjatë këtyre debateve me pas argumente të qarta, me pas pra prova të dukshme. Gjithashtu forcoj argumentin tim është për qëllim me forcu Allah subhanahu taala argumentin ton, po fjalën tonë kur merresh pyetje prej 2 melekëve në varr. Po që Allah me të inspiruar ty që më u përgjigj saktë dhe drejt atyre pyetjeve. Pastaj pejgamberi sa më përmbylli këtë lutje thotë wahdi qalbi dhe udhëzoja zemrën time. Pra udhëzoja zemrën time, inspiroje që me të njoh ty, me pas njohuri dhe dije për ty edhe me njoh të vërtetën edhe rrugën e drejtë. Wasaddid lisani dhe drejtoje gjuhën time. Pa që gjuha ime ta flas vetëm të vërtetën. Edhe ta flas vetëm do të flas vetëm për të vërtetën dhe ta flas vetëm të vërtetën, po të jetë gjuha sinqert. Waslul sakhimata qalbi edhe nxerrë prej zemrës time, sakhim në gjuhën arabe është për qëllim pra urrejtja, dashakeqësia, hasedi, zilia, mashtrimi i tjerëve kështu më radhë. Po që është për shumë, vërtet kjo është një dua madhështore që u transmetuar për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe është mirë po që secili prej nesh më mundu me mësu përmesh dhe me lutë shpesh Allah subhanahu taala me këtë dua. Ashtu siç ka vepruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nga Ibn Abbas po të kanë në nebi yaqul. Pejgamberi sa më thoshte, kjo në gjuhën arabe kanë tregon që për jasëm vazhdimisht e ka bërë këtë lutje. Edhe në fund kësaj duaje e pam që udhëzimi i zemrave, pra tash kthehemi te tema jon është një dhurat e dhunti hyjnore, pra që Allahu subhanahu taala e udhëzon kënd dëshiron në rrugën e drejtë. Prej mirësisë edhe të mira ose bamirësisht Allah subhanahu taala ka për robët e tij. Siç thot Allah subhanahu taala në surën Hujurat në ajetin 7 edhe 8, "Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-'isyan. Ulaika humur rashidun." Mirë po thot Allah është ai i cili ja ka bërë juve të dashur imanin në zemrat e juaja. Allahu ja ka bërë juve të dashur imanin, besimin në zemrat e juaja dhe ka zbukuruar këtë iman në zemrat e juaja dhe ja ka bërë juve të urryera mosbesimin, shturjen edhe mëkatet. Allah thot, këta janë të udhëzuarit, të tillët janë të udhëzuarit. Çfarë thot pas ajetin vim? Fadlan min Allahi wa ni'ma. Kjo është mirësi dhe dhunti prej Allahut. Wallahu alimun hakim, Allah është i gjithdijshëm dhe i urtë. Po ne do të ndalemi edhe të meditojmë rreth kontekstit të këtyre ajeteve që kanë ardhur në surën Hujurat. Se si neve këto ajete na sqarojnë çështjen e udhëzimit, pra që udhëzimi është në dorën e Allahut subhanahu taala. Allahu udhëzon kënd dëshiron. Allahu bën që po për kënd dëshiron për robët e tij e bën të dashur imanin në zemrën e tij, e zbukuron këtë iman në zemrën e tij. Po ashtu Allahu bën që me qenë po në zemrat e të dashurve të tij, për robët e tij, për atyre që i ka përzgjedhur Allahu në mesin e robëve të tij, bën që në zemrat e tyre me pas urrëtie për mosbesimin, për shturjen edhe për mëkatet. Dhe përderisa dikush e arrin, pra Allah subhanahu taala ka udhëzuar këtë mënyrë, atëherë ky është i udhëzuar, siç po thot Allahu ulaika humur rashidun. Këta janë të udhëzuarit. Ibn al-Qayyim Allahu më shoft kur flet për këtë ajet, për këto ajete ose kuptimin e këtyre ajeteve thot fakti që Allah subhanahu taala e bën të dashur imanin në zemrat e robërve të tij besimtar, kjo vjen në kuptimin që Allahu thot në këto zemra e hedh dashurinë ndaj imanit. Po në zemrat e besimtarëve e hedh dashurinë ndaj imanit, po që ata me e dashur imanin. Dhe këtë gjë nuk ka mundësi, nuk ka fuqi me vepru askush tjetër përveç Allahut. Vetëm Allah ka në dorën e tij këtë gjë. Po që në zemrën e besimtarit me hedh dashurinë, me pas dashurinë ndaj imanit, ndaj besimit. Ndërsa sa i përket thot njerëzve, kur dikush don m'ia bë të dashur dikujt një gjë, thot ai s'pari mundohet m'ia zbukuru, m'ia stolis ato, m'ia përmend tiparet, m'ia përmend mirat, edhe gjërat e tjera që e nxisin njeriu me dashur ta gjë. Prandaj thot Allah subhanahu taala, në këto jetë po na tregon se
në zemrat e robërve të tij besimtari ka vendosur dy gjëra. E para është dashuria ndaj imanit dhe gjithashtu edhe stolisin, zbukurimin që ja ka bërë imanit në zemrat e besimtarëve. Po gjëra stolisi ose zbukurim që i shtyn ata ose i nxit që me e dashur imanin. Dhe gjëja e dytë thot, Allah po tregon se ka hedhur në zemrat e tyre urrëtie për të kundërtat e imanit, siç është pa mosbesimi, shturja, mëkatet e kështu me radhë. Dhe gjithashtu në fund ajeteve na tregoj se këtë kjo është pra mirësi, dhunti e pastër dhe e kulluar prej Allahut subhanahu wa taala. Pra që Allahu çështjen e udhëzimit nuk e ka lënë në dorën e besimtarëve. Nuk e ka lënë që në çështjen e udhëzimit ata vetëm pas në dorë diçka, domethënë që ata në këtë gjë më mbështet vetes së tyre. Përkundrazi thot Allah ka marrë përsipër këtë gjë. Allah ka marrë përsipër që atyre më ia bërë dashur iman, më ia zbukuri imanin në zemrat e tyre. Që më ia bë të urrëtura gjërat kundërta të imanit që janë. Shto thot Allah subhanahu wa taala është treguar bujar me besimtarët për shkak të mirësisë edhe begatisë apo bamirësisë e tij që ka Allah subhanahu wa taala për robët e tij. Dhe Allah po tregon për veten e tij që është alim, po që është i gjithdijshëm, pra Allah e din më së miri se ku do të më vendos këtë mirësi. Po në cilën zemër Allah subhanahu wa taala do të më vendos udhëzimin e tij. Kto e din Allah subhanahu wa taala më së miri. Po cila zemër është e përshtatshme për udhëzimin e Allah subhanahu wa taala dhe cila nuk është e përshtatshme për udhëzimin e tij. Po ashtu Allah është hakim, është i urtë, pra në kuptimin që siç e dim pra urtësia është me vendosur një gjë në vendin e duhur të saj. Prandaj pra njohja ndaj Allahut subhanahu wa taala ose njohuria ndaj tij e kështu me radhë pra ose dituria kërkon që me ditë në këtë fakt që udhëzimi i zemrave është dhurat prej Allahut subhanahu wa taala. Po është dhunti prej tij. Dhe kjo dituri që e ka njeriu në zemrën e tij, po kur vendoset në zemrën e tij ky besim ose kjo bindje, kjo dituri dhe kjo njohuri, sjell pastaj ose prej kësaj zemre pastaj burojnë lloje të ndryshme të veprave. Lloj-llojshmëri të veprave, të cilat pastaj pra kërkojnë prej njeriu që me shtu edhe më shumë këtë njohuri, me shtu edhe më shumë këtë dituri. E para piktyre që piktyre veprave që burojnë në zemrën e njeriut kur e ka këtë dituri dhe kur e ka këtë njohuri është që njeriu ka me falendruar Allahun, ka me lavdruar Allahun subhanahu wa taala për të mirat edhe dhuntit e tij. Edhe ka me pranuar që e gjithë mirësia është prej Allahut subhanahu wa taala. Siç ka thënë Allahu pra kur flet për besimtarët në surën Araf në ajetin 43, pasi që hyjnë në xhenet, çfarë thonë besimtarët? Wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Lavdia dhe hamdi, pra falëndrimi i takon Allah që na udhëzoi drejt kësaj. Po na udhëzoi me qenë besimtar musliman edhe me hyrë në xhenet. Dhe sikur mos na udhëzonte Allah, kur ne nuk do të ishim të udhëzuar. Po nuk do dinim se si të udhëzohesh, edhe nuk do të mundeshim, po të kishim pas mundësi me udhëzu. Edhe dim që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin që transmetohet te Buhariu dhe Muslimi në betejën e Ahzabit, pra Hendekut, ka bart dhe bashkë me shokët e tij, kur e kanë çelat Hendekun rreth Medinës, edhe mes tjerash pejgamberi sallallahu alajhi wasallam gjatë punës i ka recituar disa vargje fon poezis, ka thonë wallahi laula Allahu mahtadina wala sumna wala salina. Thot pasha Allahun, sikur mos ishte Allahu, ne nuk do të ishim të udhëzuar. Dhe as nuk do të agjeronin, dhe as nuk do të faleshim. Pra e gjithë mirësia, e gjithë dhuntia, begatia është i takon Allahut, është prej tij. Pastaj vazhdoni Ibn Qayyim Allahu më thot, pi dobive të kësaj njohuri dhe kësaj diturie që ka besimtari në zemrën e tij për këtë çështje është se ç'është tham, pra hamdin, falëndrimin dhe lavdrimin ja atribuan atij që i takon, atij që e zotron. Pra njeriu thot besimtarit kurse si me zemrën e tij nuk e sheh ose nuk dëshmon me zemrën e tij që atij i takon diçka për këtij hamdi, për këtij falënderimi. Mirë po me zemrën e tij dëshmon edhe sheh që i gjithë hamdi falënderimi takon Allahut subhanahu wa taala. Ashtu siç besimtari me zemrën e tij pra sheh që gjitha mirësitë begatit që thamë deri tash pra janë prej Allahut. I gjithë hajri është në dy dorë të Allahut subhanahu wa taala. Thotë dhe kjo është prej plotësisë së tauhidit, kur njeriu arrin me plotësu tauhidin e tij. Prandaj thotë nuk ka mundësi që këmbët e besimtarit me qëndru fort në tauhid, përveç se kur ka dituri edhe njohuri dhe kësaj çështje dhe dëshmon me zemrën e tij. Po kur thot pasaj vazhdon, thot kur njeriu e din këtë gjë dhe kjo gjë kalitet në zemrën e tij,
Atëherë kjo gjë pastaj i bëhet si një lloj dëshmie në zemrën e tij, dëshmi në kuptimin që vazhdimisht e sheh edhe dëshmon me zemrën e tij këtë fakt ose këtë vërtet. Thotë kur zemra e tij arrin këtë gjë, po që vazhdimisht me pa këtë realitet dhe këtë vërtet, atëherë thotë kjo zemër pastaj pra prej saj dalin fryte të ndryshme, pra rezultate të ndryshme dobishme, siç është dashuria ndaj Allahut, po gjithmonë gjejmë prehje te Allahu subhanahu wa taala, ka mall për mu taku me Allahun subhanahu wa taala, ndjen edhe përjeton kënaqësi kur e përmend Allahun, kur e adhuron Allahun, thot kënaqësi që nuk mund të krahasohet pra kjo kënaqësi me kënaqësinë më të madhe të jetës së kësaj bote. Pra kënaqësia që përjeton besimtari në këtë rast kur e adhuron edhe përmend Allahun, kënaqësia më e madhe e kësaj bote as nuk krahasohet me të. Çështja e dytë që i përfiton njeriu pra kur e din e ka këtë ose ka dituri rreth këtij realiteti është se pastaj besimtari do të kthehet te Allahu subhanahu wa taala me lutje. Po vazhdimisht do ta lut Allahun me shpresë, edhe do të kërkoj pe Allahu subhanahu wa taala që me udhëzu. Nga se e din që çështja me gjithë çështja është në dorën e Allahut subhanahu wa taala. Pra udhëzimi është dhunti, mirësi dhe begati prej tij. Edhe për duave që janë transmetuar për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në Musnedin e Imam Ahmedit edhe në librat e tjerë, prej Rifa'a az-Zuraqi tregon thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ditën e Uhudit, pra kur ka ndodhur betejë e Uhudit, edhe pra ju mballafaqu me mushrikët me idhujtarët, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tha drejtohuni, po rregulloni safat, drejtoni mirë safat, rreshtat, që unë t'ju lavdroj juve te Zoti im. Pastaj thot sahabët ju ndërshtu pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam po në safa. Edhe në mes të tjera pejgamberi sallallahu ka thonë Allahumma lakal hamdu kullu. Allah ty takon e gjithë lavdia dhe falëndrimi. Allahumma la qabida illa ma basat. Allah askush nuk mundet me shtrëngu atë që te zgjeron. Wala basita lima qabat, askush nuk mundet me zgjeru atë që te shtrëngon. Wala hadiya lima adlalt, askush nuk mundet me uzu atë që te devijon. Wala mudilla liman hadait, askush nuk mundet me deviju, po me shmang për rrugës të drejtë atë që te ke udhëzu. Wala mu'ti lima manat, askush nuk mundet me dhon atë që te pengon. Wala mani lima atait, askush nuk mundet me pengu atë që te jep. Wala muqarrib lima ba'ad, askush nuk ka mundësi me afru atë që te ke largu. Wala muba'id lima qarrabt, askush nuk mundet me largu atë që te ke afru. Pastaj thot Allahumma bsut alejna min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. Ka vazhdu thot Allah, na jep neve pra na zgjero shumë, pra na jep shumë prej bereqetit ton, prej mëshirës tone, mirësive tua, rrezikut ton. Pastaj ka vazhdu më lut për jam edhe në fund e ka vënë këtë lutje, cila e lexuam më lart, po që është e ngjashme me ajetet që ishin në surën Hujurat. Ka thonë Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina. O Allah, na bëj neve të dashur imanin dhe na zbukurat në zemrat tona. Wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan, edhe na bëj neve të rryer mosbesimin, shthurjen edhe mëkatimin. Wa ja'alna min ar-rashidin, edhe na bëj pe të udhëzuarve. Allahumma tawaffana muslimin wa ahyina muslimin. O Allah, na merr shpirtin si musliman dhe na bëj që të jetojmë si musliman. Walhiqna bis-salihin ghayra khazaya wala maftunin, dhe na fut, po na bashkangjit me të devotshmit, pra në botën tjetër. Pra kur të bashkangjitem me ta mos me qenë të poshtruar dhe as të sprovuar. Pa mos më na godit poshtrim këtë botë, pas mos provu në fen tonë. Kjo vërtet është një dua madhështore, edhe që është është mirë që muslimani me mësu këtë dua për mensh edhe me qenë prej atyre duave që e lut vazhdimisht Allahun subhanahu wa taala. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej duave cilat i bën të shpesh ka qenë edhe pra duaja që transmetohet te Tirmidhiu, që ka thonë ja muqallibul qulub thabbit qalbi ala dinik. O përforcuesi zemrave, ma forco zemrën time në fen tënde. Po ashtu një ditë Aliu radiallahu i tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ma mëson një dua, një lutje me cilën e lut Allahun, pra kuptimi është me lut Allahun vazhdimisht me të. Atëherë pejgamberi sa ka thonë kul Allahumma hdini wa saddidni. Thuaj Allah me uzo dhe me jep përpikëri. Thotë kur të lutesh Allahun me të uzu, kujtoje që me të uzu në rrugën e drejtë. Dhe kur të lutesh Allahun me dhon përpikëri, atë lutesh që Allah subhanahu wa taala po me dhon
saktësi dhe përpikëri ashtu qysh e godet pra shigjeta atë cakun e sakt. Po me qeni sakt në veprat e tua, me qeni përpikt. Hadithi transmetohet te Muslimi. Çështja e tretë që e përfitojmë nëse musliman kur e kemi pra këtë njohuri dhe dituri në zemrën tonë, po që çdo gjë është në dorën e Allahut, është se muslimani pasaj këto e kupton edhe e ndjen pra dobësinë e tij. Edhe që ai nuk ka shumë mundësi në dorën e tij. Po që nuk ka ndryshim dhe lëvizje veç se përmes Allahut, me ndihmën e Allahut. Siç ka ardhur tabiinit njohur Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir, Allahu mëshiroft, i cili ka thonë sikur të nxirret zemra ime, edhe të vendosen në dorën time të majt. Edhe pastaj të sillej e gjithë mirësia në dorën time të djathtë, nuk kisha pasur në mundësi, pra me vendos diçka pikë kësaj mirësie që kam në dorën time të djathtë, në zemrën time që e kam në dorën e majt vetëm aq sa don Allahu subhanahu wa taala. Përveç nëse don Allahu subhanahu wa taala. Po edhe pse do thonë njeriu e din që durt pra i ka afër njëra tjetrës, sa mund me vepru çfarë dëshon. Mirë po thot, nuk munda asgjë për kësaj mirësie me vendos në zemrën time përveç nëse Allah subhanahu wa taala vendos. Po kështu këtë bindje do të më pas muslimani besimtari, që nuk ka ndryshim dhe lëvizje veç se me ndihmën e Allahut subhanahu wa taala, dhe lëvizja më e vogël, që është ka ardhur pa hadithe të tjera dhe aq sa lëviz syri, po sa mbyllet të hapet syri nuk është kjo në dorën tonë. Prandaj pra besimtari do të më pas këtë bindje që nuk mund të përmirësohet zemra e tij, nuk mund të pastrohet zemra e tij përveç nëse Allah e përmirëson edhe e pastron atë. Çështja e katërt që përfitojmë prej kësaj njohurie dhe diturie është se po kur njeriu e ndjen, e ka këtë ndjesi për këtë begati dhe mirësi të Allahut subhanahu wa taala, pra që udhëzimi është që tham e dhunti hyjnore, është se kjo e largon për njeriu vetë pëlqimin, edhe vetë mashtrimin. Ka se njeriu nganjëherë mundet besimtarin me godit vetë pëlqimin, për shkak të agjërimit shumë që e bën, ose namazit shumë, ose sadakas, ose kërkimit dijes e kështu me radhë. Mirë po kur e kujton këtë gjë, pra që kjo mirësi dhe kjo dhunti është prej Allahut subhanahu wa taala, atë kjo është prej shkaqeve më të rëndësishme, më madhore që me largu, me përzon për zemrës së tij, pra këtë vetë pëlqim. Nga se pra njeriu kur e din e ka këtë njohuri, këtë bindje në zemrën e tij, pastaj e ndjen këto që udhëzimi me gjitha detajet e tij, me gjitha hollësirat e tij, me gjitha anët e aspektet e tij, është pra mirësia dhe begatia pasë rrekulluar vetëm prej Allahut. Prandaj Ibn Qayyim Allahu mëshiroft vazhdon e thotë, mirësia është vetëm prej Allahut që e ka bërë dikon prej robërve të tij me qenë pra adhurues ndaj tij. Po kjo mirësi i takon vetëm Allahut subhanahu wa taala. Edhe kjo është mirësia më e madhe që Allah jep njeriu. Po kur ja mundson që ai me qenë pra gjithmonë në adhurim dhe në shtrim ndaj Allahut. Siç ka thënë Allahu, "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Çdo mirësi dhunti që e keni është prej Allahut. Pastaj si argumenti sjell edhe ajetin surën Hujurat që lexuam më lart. Prandaj thot autori, kur njeri besimtari ka që të bindje, pra që është më lart, që dëshmon këtë gjë me zemrën e tij. Thot kjo është për gjëra më madhore që ai dëshmon me zemrën e tij dhe më dobishme për të. Dhe sa më shumë që njeriu pra ka tauhid në zemrën e tij, aq më shumë ka hise në çet dëshmi në zemrën e tij, po që e sheh këtë gjë dhe e përjeton me zemrën e tij në këtë mënyrë. Aq më e plot do të jetë kjo dëshmi në zemrën e tij. Dhe për kësaj thot pastaj përfitojnë dobi të shumta, për tyre është ajo që përmendëm më lart, po Ibn Qayyim vazhdon i përmend thotë që kjo bëhet pastaj pengesë me zemrës edhe vetë pëlqimit. Pra njeriu nuk ka vetë pëlqim për veprat që i bën, ose fare nuk e hedh shikimin e tij, pra nuk i merr në konsiderat veprat e tij sa do të shumta që janë. Nga se ai pra dëshmon me zemrën e tij, sheh me zemrën e tij që Allah është bamirësi, Allah është dhuruesi, Allah është ai udhëzuesi, ai që të ka dhënë sukseset, ka inspiruar mi bë këto vepra të mira. Prandaj thot këto gjëra kur njeriu i sheh me zemrën e tij, e pengojnë ato, i bën si perde, pra si pengesë që pastaj me i marr në konsiderat ose me pas mi pëlqy veprat e tij, me pas vetë pëlqim, apo që veprat e tij mu bësh shkak që ai pastaj mi sulmu ose mi armiqsu njerëz, po në kuptimin që me pa veten që është pozitë më ngritur se sa ta. Edhe në këtë mënyrë po thot largohet pi zemrës e tij pra këtë veprat. Nuk shën me zemrën e tij që ka bën ndonjë vepër të madhe.
sa do të shumë të qenë ato. Edhe nuk e ka vetë pëlqimi, thot gjithashtu edhe me gjuhën e tij, nuk lavdërohet për këto vepra që i ka bërë para tjerëve. Nuk ja përmend këto po si favor tjerëve kështu më radhë. Thot kjo është vepra e cila ngritet dhe pranohet Allah. Nëse vepra, domethënë njeriu kur i bën veprat e tij ka që bindje ose që që dëshmi me zemrën e tij në këtë mënyrë, i shën këtë mënyrë veprat e tij, këto janë veprat inshallah që pranohen te Allah. Për këtë arsye, ilaçi i vetë pëlqimit ka në Kur'an. Po më thonë që shka në surën Kaf në ajetin 3, thonë masha Allahu la quwwata illa billah. Çfarë ka dashur Allahu u bë. Dhe nuk ka forcë veç se me Allahun. Prandaj besimtari duhet që nëse i pëlqen një gjë pi pasurisë së tij, apo të fëmia e tij, apo të veprat e tij, që është më lart këtë nimet, këtë dhunti duhet më atribuo Zotit saj, duhet më atribuo dhuruesit të kësaj mirësie e që është Allahu subhanahu taala. Siç e ka thonë edhe ky besimtari, pra që ka ardhur këtu në surën Kaf atiju besimtarit. Ka thonë la idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Pse nuk tha kur hyne në kopshtin tonë pra që të pëlqej, masha Allah la quwwata illa billah. Çka ka dashur Allahu bë dhe nuk ka forcë veç se me Allahun. Po kujtoj janë vetes këto nimete dhe dhuntit të Allah subhanahu taala. Dhe që gjitha gjërat ndodhin me dëshirën dhe vullnetin e tij. Po nuk ka forcë veç se përmes Allahut. Po që është thamë deri tash, e gjithë mirësia është në dorën e Allah subhanahu taala. Allah jep kujt don, nga sa Allah është zotruesi i mirësisë së madhe. Pra Allah është, që kanë hadithe të tjera që tregojnë për emrat e Allahut, el-mu'ti el-mali. Allah është dhënësi dhe privuesi. Po diku jam, dikon e privon. Ar-rafi'u el-khafid. Allah është ai që dikon e lartëson, dikon e ul. El-qabidhu el-basit. Është ai i cili diku ja shtrëngon për shembull rrezikun, ja ngushton e diku ja zgjeron. Pra gjithë çështja është nën drejtimin edhe udhëheqjen e Allahut subhanahu taala, po me mirësinë dhe begatinë e tij. Çështja e pesë që përfitojmë prej kësaj bindje ose prej kësaj njohurie edhe kësaj diturie është që pastaj besimtari mundohet shumë që me arrit deri te ky udhëzim, pra jep mundin e tij, jep maksimumin e tij. I vepron shkaqet që me arrit deri te udhëzimi i Allahut subhanahu taala. Allah subhanahu taala surën Ankabut në ajetin 69 thotë: "Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin." Ata që mundohen për hir ton, ne do t'i udhëzojmë drejt rrugëve që dërgojnë tek ne. Po ai që mundohet, Allah ka më udhëzu. Edhe vërtet Allah është me veprëmirët. Po kjo gjë tregon se kërkohet prej neve ose kërkohet prej muslimanit që mu mundu shumë me luftu nefsën e tij. Po më marr shkaqet, me dhon mundin e tij maksimumin e tij që me arrit deri te udhëzimi. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah. Kujdesu për gjërat që të bëjnë dobi dhe kërkoj ndihmë prej Allahut. Gjithashtu në anën tjetër besimtari do të me pas kujdes prej rrugëve që e çojnë drejt devijimit edhe lajthitjes. Me pas kujdes mos me hyn ato dyra apo porta që e çojnë drejt fitneve, që mu fitnos në fenë e tij dhe mu dëmtu në fenë e tij. Po besimtari do të me qëndru tërësisht larg këtyre rrugëve apo dyrëve që mundën, do thot me dëmtu në fenë e tij. Mos me ndjek këto rrugë, mos me shku këtyre shtigjeve. Po ke qëllimi është që me rujt imanin e tij, edhe me pas synim që zemra e tij me qenë udhëzuar. Allah subhanahu taala kur flet për Bani Israil thot: "Falamma zaghu azagha Allahu qulubuhum." Kur ata devijuan, edhe Allah e bëri që zemrat e tyre me humbë dhe me deviju. Pra besimtari do të pas kujdes mos me ekspozu veten ndaj fitneve, ndaj devimit. Mirë po me rujt imanin dhe me rujt zemrën e tij. Po që zemra e tij mos me ekspozu këtyre dyrëve apo këtyre rrugëve që e shojnë ka devimi apo ka shmangje. Ibn al-Qayyim Allahu më shumë thot, baza e gjithë kësaj çështje janë 4 gjëra. Dhe kjo është bahoni prej çështjeve shumë madhore që i trajton Ibn al-Qayyimin këtë temë, dhe është mirë me pra më mundu me majt men. Baza, do të thonë ajo që i mbledh gjitha këto që e tham deri tash janë 4 gjëra. E para thotë është me pas qëllim të vërtet, sakt, një të sakt, të shëndosh. E dyta është me pas forcë të lartë në zemrën tënde dhe forcë e cila shoqërohet me
shpresë dhe frikë. Po çto 4 gjëra më pas. Thot këto 4 që i përmenëm, pra thot janë shtyllat e gjithë kësaj teme që u trajtu deri tash. Sa që i ndodh thot njeriu që mu paksu imani i tij, mu mangësu imani i tij ose me pas pra mangësim në gjendjen e tij, qoftë domthon e jashtme apo e brendshme pra në zemrën e tij, është për shkak se ka pas mangësinë këto 4 gjëra ose njërin prej tyre. Prandaj thot besimtari i mençur, edhe i zgjuar do të me meditu shumë rreth këtyre 4 gjërave, 4 çështjeve, po që këto me qenë ato që e shoqëtojnë vazhdimisht në rrugtimin e tij drejt Allahut subhanallahu teala. Mbi këto 4 gjëra thot do të ai me ndërtu ose mi bazu diturinë e tij, veprat e tij, fjalët e tij edhe rrethanat apo gjendjet nëpër të cilat kalon. Çdo kush thot se që ka qenë produktiv, që ka pas pra sukses, është për shkak se i ka pas këto 4 gjëra në zemrën e tij. Çdo kush që ka mbet mrapa apo s'ka pas rezultat, është për shkak se do thonë i ka mungu njëra këto 4 gjëra ose njëra prej tyre në zemrën e tij. Po kur po thotë Ibn Kaimi që përmbledhsi apo themeli, baza e gjithë kësaj çështje janë këto 4 gjëra, po që përmes këtyre 4 gjërave po rregullohet krejt ato që u përmendëm më lart. Kjo është e ngjashme me shprehjen e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që ardh me një hadith ngjashëm me këtë, pra e njëjta shprehje që ardh në hadithin që përcjellet pej Muadhit radhiyallahu anhu, i cili e ka pyet pejgamberin sallallahu alajhi wasallam ka tregon më një punë që më fut në xhenet dhe më largon prej zjarrit. Atëherë pejgamberi sallallahu ka përmend shtyllat e Islamit. Pastaj ka thonë pejgamberi sallallahu do të më tregu për kokën e gjithë çështjes, shtyllën e saj edhe kulmin e saj. Pastaj e ka tregu pejgamberi sallallahu. Pastaj në fund e ka thonë ela ukhbiruka bimilaki dhalika kulli. Bimilaki dhalika kulli. A do të më tregu se cila është ajo gjë që i mban gjitha këto që u përmendën më lart, i rregullon ato, është bazë e tyre. Muadhi ka thonë gjithsesi, atëherë thotë pejgamberi ka kop gjuhën e tij. Ka thonë kufa alejka hadha, ruje gjuhën tonë. Atëherë Muadhi u çudit, ka thonë oj dërguar Allah, a do të merremi në llogari, do të dënohemi edhe për atë që flasim. Pejgamberi sa më ka thënë thakilet ka ummuka ya Muadh. Mos pas nana Muadh, por kjo është një shprehje që ka mërdor arab formë mshirës ndaj tjetrit kur ja kanë thonë këtë fjalë. Ka thonë wa hal yakubbu an-nasa fi an-nari ala wujuhim au qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Thot cila është ajo gjë që më shumë të hedh njerëz në zjarr përmbys me fytyra se sa ajo që kanë folë me gjuhët e tyre. Po gjuha është ajo që njeriu e dërgon më shumë të në zjarr xhenemit, Allahu na ruaj. Prandaj pra për kësaj be kuptojna se gjitha çështjet e besimtarit nuk mund të bazohen, nuk mund të rregullohen, pra dobitë e tij, interesat e tij, përderisa nuk tubohen ose nuk ekzistojnë në zemrën e tij këto 4 gjëra që i përmendëm Ibn Kaimi. Po këto janë gjërat që i lëvizën zemrat, janë gjërat që janë bazë edhe që është tam themel i gjitha atyre çështjeve që i shtjellum deri tash, më lart, po pi fillimit derisa deri tash. Nëse këto 4 gjëra ekzistojnë në zemër, atëherë çdo gjë që vjen pasaj është si pasim i tyre, apo që i ndjek këto 4 gjëra. Nëse këto nuk ekzistojnë, atëherë njeriu i humbi dobitë dhe interesat e tij. Edhe pasaj pra ai tregohet neglizhent apo i shkel kufit të Allahut e kështu me radhë. Dhe këto 4 gjëra që është apo gjitha kanë të bëjnë me zemrën. Dhe këto pastaj neve na shfaqet ose shpërfaqet ajo tema për cilën më duke biseduar gjatë këtyre ose gjatë kësaj serie të ligjëratave, po na shfaqet rëndësia e zemrës ose pozita e lartë që ka zemra te Allahu subhanahu wa taala. Dhe që zemra është ajo që e vën në lëvizje gjuhën edhe trupin e njeriu. Nëse zemra është e mirë, atëherë gjymtyrët e tij do të jenë të mira, do të veprojnë mirë. Nëse zemra dështon, atëherë edhe gjymtyrët e tij do të dështojnë. Edhe kemi përmendur shpesh herë po hadithën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam gjatë këtyre dersave që vërtet në trup është një copë mishi, nëse ajo përmirësohet i gjithë trupi, nëse ajo korruptohet, prishet, atëherë prishet i gjithë trupi. Po gjëja e parë që përmend Ibn Kaimi, që do të më pasë në një zemrën e tij, por më rregullu pasaj gjitha çështjet tjera, edhe me pas sukses e me arrit dobitë e tij, tha është njeti i sakt, njeti i sinqert. Po njeti është një qëllimi apo njeti që është mes njeriu dhe Allahut.
E dim hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ka thënë innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Vërtet veprat janë vetëm sipas qëllimeve. Dhe çdo njeriu i takon ajo që ka bërë njet. Po për kësaj po kuptojna që njeti që ka themeli dhe baza e gjithë fesë tonë. Po me cilën bazohet dhe ndërtohet e gjithë feja jonë. Për këtë arsye pra gjëja më e rëndësishme, më parësore, që besimtari do të mi kushtu rëndësi, edhe kujdes të madh është njeti, qëllimi. Po besimtari në rrugtimin e tij drejt Allahut, në namazin e tij, agjërimin e tij, haxhin e tij, në gjitha adhurimet e tij, do të mi kushtu rëndësi dhe kujdes të madh për mirësimin e njetit. Pra veprat nuk merren konsiderat përveç nëse janë të bazuar ose ndërtuara mbi njet të pastër, qëllim të saktë. Po që njeriu me veprën e tij me pas për qëllim ftyrën e Allahut subhanahu wa taala. Po me pas për qëllim arrit kënaqësinë e tij. Mos me pas pra me veprat e tij, adhurimet e tij, fjalët e tij, kështu më radh, mos me pas qëllim tjetër veç se që është me arrit kënaqësinë e Allahut. Po synon shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala, sevapin, mëshirën e tij, mirësinë e Allahut, edhe me shpëtu për dënimet dhe zemrimet e Allahut subhanahu wa taala. Allah subhanahu wa taala thot në surën Isra wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kushdo që e dëshiron botën tjetër, edhe punon për botën tjetër ashtu siç e meriton me punu për botën tjetër. Po i jep për mundin përpjekjen e tij çu i takon një besimtari me punu botën tjetër, wa huwa mu'min, duke qenë besimtar. Thot këtyre njerëzve përpjekjet e tyre do të jenë të falendëruara prej Allahut. Po të shpërblyera prej Allahut. Po Allahu nuk e falendron, nuk e shpërblen në vepër që nuk është i kënaqur me ta, që nuk e don atë vepër. Po Allah subhanahu wa taala falendron ose shpërblen në vepër vetëm kur ai është i kënaqur me ta. Dhe kjo vepër është, çu është pa deri tash, po kur ajo vepër ngritet edhe ndërtohet mbi jetën edhe qëllimin e saktë dhe të shëndosh të pastër. Çështja e dytë, Ibn Qayyim e tha me pas një forcë të madhe në zemër. Pra që zemra zbashku me jetën e saktë, që tham jetën e pastër të shëndosh e përmendëm në fillim, po kjo zemër me qenë zemër e fortë kur i kryen ose fillon me adhuru Allahun subhanahu wa taala. Mos me qenë zemër e ftohtë, dembele edhe e ngathët. Mirë po me pas fuqi, me pas forcë të madhe në zemër. E pasaj kjo fuqi që njeriu ka në zemrën e tij është ajo që njeriu ne ngritet dhe lartëson edhe mundson me shku shtigjeve të përsusurisë dhe virtyteve. Qëllimi këtu pra është Ibn Qayyim po thotë se forca që kërkohet besimtarit është forca e zemrës, jo forca trupore, jo forca fizike. Po forca e zemrës është ajo që shtyn njeriu me kry sa më shumë adhurime ndaj Allahut subhanahu wa taala, do thonë me adhuru Allahun në mënyrën më të mirë. Siç është rasti që e përmend këtu Sheikh Abdul Razak, Allah rujt, thotë Aisha, shumë prej këtyre që janë të moshuar, plaç. Thotë ata ankojnë prej dobësisë në trupin e tyre, po janë të dobët, s'kan forcë, s'kan fuqi. Po eshtat e tyre janë dobësu, gjithashtu do nervat e tyre do i kanë lshu nervat e kështu me radhë. Ka mundësi që përjetojnë edhe dhimbje, po në trupat e tyre kanë dhimbje. Mirë po kur të thirret për namaz, thot Aisha se e shtyn e detyron veten e tij, ngritet me gjithë trupin e dobët që ka dhe edhe eshtrat, po gjithashtu që i ka shumë dobta, thot ai domthon kur ngritet me vështirësi shumë të mëdha, megjithatë thot ai shkon e shtyn veten përpara, merr abdes, ndoshta edhe duke ecur me shkop, hap pas hapi, do thotë i hedh ata hapat e rënd për shkak të moshës, për shkak të shëndetit dopt, derisa thot kur shkon shkon xhami me një mund shumë të madh, pra do të më dhon shumë mund të madh për më shku deri në xhami. Mirë po thot ai pasaj qëndron në saf edhe shpirti i tij e gjen prehjen, e gjen kënaqësinë kur qëndron pra në saf para Allahut subhanahu wa taala. Çka është ajo gjë që ka shty këto këtë plak pra të moshuar me gjithë dobësinë e shëndetit dhe trupit që me shku me fal namazin për shembull në xhami. Po këtu nuk ka ndonjë gjë tjetër veç se kjo forca e zemrës që do të më pas besimtari në zemrën e tij. Pra dallim thot për disa prej trive që kanë pro janë të fuqishëm fizikisht, kur thirret ezani për namaz ata nuk i përgjigjen ezanit. Edhe pse thot disa prej tyre ndoshta edhe e dinë rëndësinë.
e namazit, e din pra pozitën e namazit, vlerën, shpërblimin e namazit, po ashtu domthon rezultatet e mira që i sjell namazi, domthon që falen xhami. Mirë, por për shkak të dobësisë që ka në zemër nuk mundet domthon me shty veten e tij, me detyru veten e tij me shku mu fal xhami. Prandaj Beheqiu, Allahu mëshiroft, në librin e tij Shuaib al-Iman transmeton prej Shamit ibn Ajlan. Allahu mëshiroft, i cili ka thënë vërtet Allahu forcën e besimtarit e ka vendosur në zemrën e tij, nuk e ka vendosur në gjymtyrët e tij. Edhe përmend këtë shembull që thamë lart, thotë e ke pa të plakun se është i dobët, thotë agjeron gjatë ditëve nxehta, falet gjatë natës. Kurse i riu thotë nuk e ka këtë aftësi, nuk e ka këtë forcë që me kry këto adhurime ose këto nafile vullnetare që. Prandaj pra vërtet njeriu çuditë kur i sheh domthon këta plesht mushuar që tha me shëndet edhe trup të dobët se si do njëri prej tyre pra e shtyn e detyron veten e tij që tham duke ecë me shkop, duke mbajtur në shkopën e tij, duke i tërhequr zvarr hapat edhe këmbët e tij edhe nuk e lën asnjë prej namazeve pa i falë në xhami në shtëpinë e Allahut subhanahu wa taala. Mirë po, kjo çudi pasaj edhe kjo habi largohet me njeriu kur dahon çështë dha më lart e din që kjo çështje kthehet te Allahu subhanahu wa taala. Po kthehet te çaj forca e imanit që Allah ka vendosur në zemrat e këtyre besimtarë. Pra dallim për ata që kanë imanin e dobët, pra që tham ndonjëherë për tyre nuk ka mundësi më ngritë dhe më fal namazet sepse ka të forcë madhe fizike. Edhe dohon gëzon shëndet mirë. Mirë po pra tregohet i dobët me u përgjigj të irës të Allahut subhanahu. Çështja e tretë dhe katërt që përmend Likaimi tha është frika, është shpresa dhe frika. Këto dy tipare ose dy cilësi janë prej cilësive të zemrës. Mirë po janë prej atyre që thamë lart për gjëra që më shumë të i vënë lëvizje zemrat tonë ose zemrat e njerëzve dhe besimtarëve. Po këto janë dy gjërat më të rëndësishme që vënë lëvizje njeriu që më shku drejt gjërave të vërtetshme ose drejt veprave të mira dhe me vlerët e Allahut subhanahu wa taala. Po ashtu do thonë janë shkaqeve kryesore që njeriu me heq dorë për gjërat të shëmtuara, për mëkateve edhe gjunaheve në raport me Allahun subhanahu wa taala. Sa më shumë që në zemrën e njeriu të forcohet shpresa dhe frika ndaj Allahut subhanahu wa taala, aq më shumë po njeriu ka me vepru ose ka me kthy ka veprimi i veprave të mira dhe ka më largu për gjunave dhe veprave të ulta. Varësisht se sa është forca e kësaj shprese dhe frika në zemrën e tij. Nëse njeriu ka shpresë të madhe te Allahu subhanahu wa taala, atë shpërblimi që është Allahu subhanahu wa taala, atë kjo shpresë e shtyn njeriu, pra vën në lëvizje njeriu që është me adhuru sa më shumë Allahun subhanahu wa taala. Mi shtu veprat e mira. Po mi shtu ato punë që e afrojnë te Allahu subhanahu wa taala duke shpresuar që përmes këtyre punëve me arrit shpërblimin e Allahut. Shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala. Dhe e kundërta. Po sa më shumë që në zemrën e njeriu të forcohet frika ndaj Allahut subhanahu wa taala, frika për dënimet e tij, për zjarrit që ka përgatitur Allahu në botën tjetër, për zemrimet e dhërimit të Allahut subhanahu wa taala, kjo bëhet pengesë. Por aq po më shumë bëhet pengesë që njeriu e largon edhe pengon e frenon që mos merron gjunohe, mos merron mëkate, mos merron gjëra të ulta nga frika për Allahut subhanahu wa taala. Prandaj pra shpresa që kemi thënë më herët është udhëheci, që udhëheq njeriu drejt veprave të mira, drejt virtyteve, drejt namazit edhe adhurimeve në përgjithësi. Po lloje ndryshme të ibadeteve me cilat afrohet Allah. Kurse frika është ajo që e shtyn njeriu përpara. Pra shpresa e udhëheq. Kurse frika e shtyn përpara, qëndron pas njeriu. Sa që nefsi i tij pra i flet njeriu që me bë një mëkat, me vepruar një mëkat, i vije kë çortus. Pra frika ndaj Allahut subhanahu wa taala e çorton edhe pengon edhe frenon edhe bëhet pengesë që mos mëron në këtë gjë. Allah subhanahu wa taala thotë, e kemi marrë edhe më herët këtë ajet, ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu. Ata të cilët pra e lusin edhe adhurojnë Allah subhanahu wa taala, vetë këta thotë kërkojnë mosile, pra rrugë që mu afru të Allah subhanahu wa taala, cilë prej tyre po afrohet më shumë të Allah subhanahu wa taala. Edhe shpresojnë mëshirën e Allah subhanahu wa taala, edhe friksohen për dënimet e tij. Po vetë melekt ose pejgamberët e Allahut, njerëz të devotshëm, këto janë cilësitë e tyre. Po secili prej tyre bën gara me tjetrin se kush po afrohet më shumë të Allah subhanahu wa taala. Edhe njëjtën kohë pra kanë shpresë mëshirën e Allahut, po dhe i friksohen dënimet e Allahut. Prandaj në fund e lutem Allahun subhanahu wa taala që po mi rujt zemrat tona, më na bërë neve
imanin të dashur në zemrat tona, me zbukuru këtë iman në zemrat tona dhe me na bërë udhëzues në veten tonë dhe udhëzues të tjerëve. Dhe gjithashtu me na bërë pra me mirësinë dhe begatinë e tij, që është erdhur në ajet min ar-rashidin, për atyre që janë të drejtuar të zuara në rrugën e Allahut subhanahu wa taala, dhe Allah subhanahu wa taala dhe më mirë. Allahu a'lam. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.